Edhe për kunder intensitetit të dobët të reshjeve të borës, qarkullimi rrugor në rajonin e Kërshovës është vështishësuar dukshëm. Vështishësimet të theksuara janë paracitur në rrugët e zonave rurale, ku nuk janë hedhur preparatet për shkryrije e borës. Si pasoj e ngrisave në disa fshatrat të zonave malore në pjesën veri lindore të komunës, rrugët janë bërë të pakalueshme edhe për automijetet e lehta. Edhe në fshatrat e rrethit të Zajazit, qarkullimi rrugor është rënduar të i Për skaj rrugës, për në fshatin Zajaz janë rëzuar disa shtylla të energjis elektrike dhe pritet intervenimi i evënës për të evituar problemet e furnizimit me rrym elektrike. Në pjesën qëndrore të qytetit, lëvizja makinave zhvillohet pa pengesat të më mëdha, ndërsa ngrisat e shkaktuara nga rëshjet e sotme, kanë s'jil probleme për banorët e disa lagjeve periferike të qytetit. Në rrugën magistrale, qarkullimi rrugor është zhvilluar normalisht, por për shkak intensifikimi të intensifikimit të rëshjeve, në orët e pas ditës, dy kamion kanë blokuar aksi rrugor strash për shkak të vështirsive të krijuara është vendosur ndalesa për automjetet e tonazhit të rëndë që lëvizin në drejtim të gostivarit ndërsa për automjetet e lehta preferohet kujdesi shtuar dhe përdorimi i pajisjeve dimrore.